Çdo ditë më shumë, Kosova po njihet si qendër e teknologjisë në Ballkanin Perëndimor. Rinia, që përbën gjysmën e popullsisë që është prej rreth 1.6 milion banorësh, në masë të madhe po tërhiqet prej punëve në sektorin e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit. Disa prej tyre përgatiten që në fëmijëri për këtë sektor. 95% e territorit të Kosovës ka qasje në internet. Andaj, shkallësitë në fushën e teknologjisë po bëhen thelbësore për secilin. Në përgjithësi, ekziston një perceptim kryesisht negativ i ndikimit të teknologjisë, sidomos tek fëmijët. Por, disa kompani në vend po i trajnojnë mira fëmijë përgjatë tërë vendit me shkallësitë e teknologjisë. Këto kompani nuk synojnë që të gjithë t'i bëjnë programer, por të kenë shkallësitë e duara teknologjike digjitale në secilin profesion. Ideja e J-Coders lidhet prej kontekstit tem personal, me tonë profesionit që ne kom ushtru, një farë forme e kom përkthyer në një eksperiencë edukative, ku fëmijëve sot, do me thonë ju japi mundësi me mësu për teknologjinë, po me mësu jo me përdor, po me kriju me to. Ka një herë e përmendi mësimja o japi ngjyrat e drunit ose ngjyrat fëmijëve me ngjyros, ku ata për imagjinatës të në mujnë me kriju çka do. Kërkesa për profesionist në këtë fush veç po shkonte të rrit, kështu që kjo ka qenë ajo momenti kur kom thonë pse mos me bo një kurs, një shkollë, ku fëmijët edhe tritë kanë mundësinë prej fëminisë me mësu një aftësi të tillë, që në momentin që rritën edhe janë ma të gatshëm për këtë sektor. Në kur njëkohësisht e tregu është u zhvillu shumë, kërkesa është u rrit shumë, kështu që ata fëmijë kanë me pas një të ardhmen shumë atë sigurt. Arta Shehu Zaimi, inxhiniere kompjuterike, e nisi Akademinë J-Coders në vitin 2015, bashkë me motrën e saj, Fiona. J-Coders mbledh nxënës prej moshës 8 deri në 18 vjeç dhe zhvillon shkallësitë e kompetencat e fëmijëve në fushën e teknologjisë. J-Coders synon të kontribuojë në një gjenerat të re inovatorësh. Për mu, shuna primare e shkollës në funksion të vetën është me të përgatit për jetën e përditshme. Do të në shkollë të mësën që funksionon natyra, mësën shkrim lexim, shkollë mësën që mu prezentu. E tash kur teknologjia është qasë shumë pjesë e madhe për të çmërisë tonë, patjetër që na do të me marrë jetu kem të mbërfill këmbi ta. Strategjikisht, ne jemi vendi vogël. Na do të me ditë me investu në kapitalin njerëzor që e kemi, se për ndryshë resurse tjera janë të limitume për shkak matësisë që kemi. Kemi fillu me 15 nxënës, me 2 nëntor 2015. Në janar të vitit tjetër, të më thonë me njerë mas 2 muje, i kemi pas typu 120. Sot i kemi 6 qendra të J-Coders, 6 syre në për qytetet të ndryshme në Kosovë. Numri i fëmijëve ka t'i kalu 1.000 nxënësve aktiv, edhe vazhdon me një rritje graduale në Kosovë. Unë i kom 3 vajzat, moshave 13 deri në 8. Si prind është brengë e madhe, koha që fëmijët ta kalon në teknologji. Po, që duhet me ditë me diferencu, është që ajo kohë që fëmijët e kalon të këshyr TikTok-a ose të këshyr video në platformat të ndryshme në formë pasive, është ajo që e dëmton fëmijët. Nëse ai më shtunojt para kompjuterit e të mendu, e të kriju, e të zgjidh probleme, e të hin Google me gjithë diçka një informacion të ri, të më thonë, është ka konzumon edhe informacion edhe është i angazhuar, nuk është pasivisht të nejt, të më thonë kjo kohë është e vlefshme për ta. Është kohë e cila kontribon në zhvillim. Që kjo një diferencë e madhe. Dyta, me largu fëmijën për një realitetit i cili është shumë prezent, është e dëmshme se mandej edhe interakcione sociale ku ata formojnë shoqëni të reja, po janë të mangta se s'po kanë si din trendet, si kanë pa lojat e fundit. Të mend që të momente, mandej fëmijëve po duhet me pas kujdes dhe mos mi marr, veç pse një farë forme u kriju një besim që teknologjia është e keqe. Teknologjia është po aq e mirë, po aq e keqe varësisht çu është fryzon. E roli i J-Coders në këtë rast është me i shqit fëmijët në rrugë produktive të përdorimit të teknologjisë. J-Coders e udhëhequr nga Arta është vetëm njëra nga kompanitë në vend që punon me nxënës për të zhvilluar shkallësitë e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit. Ngjashëm është edhe shkolla digjitale. Kjo shkollë u hap në vitin 2016 nga Hana Qerimi dhe Darsej Rizaj.
me punën në shkollën digjitale, ata hapën në kompaninë Star Labs, ku ofrojnë shërbime teknologjike për tregun vendor dhe ndërkombëtar. Nuk kemi pas mjete të mjaftueshme ose të mëdha për me nis shkollën, e kom tregu disa herë me një buxhet prej diku 1000 diçka euro. Ku i kemi blerë 10 kompjuterat e parë edhe kemi formu klasën e parë. Objektin me qëra e kemi marrë në Ulpian, një objekt vjetër, edhe kemi tentu me renovu edhe me bo sa ma të bukur që kemi pas mundësi edhe kemi pas veç një andër të madhe edhe një siguri që u kemi thonë që na kemi me bo të pa mundurën që këta fëmijë me dalë nesër programer suksesshëm. Brenga më e madhe e prindve është që fëmijët po rinë shumë pajisje teknologjike, edhe qysh prej moshës 1 vjeçare, 2 vjeçare, tutje ata e kanë kriju shumica aty edhe një bashkëmarrje prej teknologjisë. Kështu që kur vjen puna me regjistru në shkollën digjitale, ka edhe si zëra që të pojnë, po tash hala ma shumë pajisje digjitale. Ideja është që atë kohën që ata janë të shpenzu katë në pajisje digjitale si konsumus të informacioneve me këthy në kryus, do me thonë me këthy në kohë produktive që së paku në qoftë se pe shfrytëzojnë ose pe përdorin teknologjinë informative me përdorë në mënyrën e dukun. Që është ideja jonë. Nuk mundemi me ndalu, janë gjeneratat që kanë lindë dhe kanë mënyrë natyrale për të rrimin e teknologjisë. Na e shohim qysh në qoftë se ja çon telefonin një 2 vjeçarit, shumë shpejt ka me ditë me përdorë më mirë se një 20 ose 30 vjeçar, se është në mënyrë natyrale. Kaoni është vetëm njëri nga nxënësit e shumt që shkojnë në shkollën digjitale. Unë tash kom në bazat programimit të avancu edhe e kom prit shumë që për shembull matematika po më ndihmon shumë edhe në gjuhë programuese. Po ashtu edhe programimi po më ndihmon edhe në shkollë për arsye që po ma zhvillon atë strategjinë e të mendumit. Po më ndihmon mi zgjidh dhe detyrat ma lehtë, po ashtu edhe programimi po më ndihmon edhe për me mendu out of the box. Kompani të shumta teknologjike lokale kanë krijuar vende të reja pune në Kosovë për programer e inxhinier kompjuterik. Shumë prej tyre ofrojnë shërbimet e tyre për kompani globale. Të rinjt në Kosovë në anën tjetër marrin paga më të larta se mesatarja në vend dhe u mundëson qasje pune në tregje ndërkombëtare. Mendimi jam ose perceptimi jam i realitetit në Kosovë është që na jemi një vend i vogël, i cili hala po lufton për identitetin e vet, edhe në aspektin ekonomik, nëse i ri në Kosovë, nuk është që ki shumë mundësi për një herë, të dhënë opsionet janë pak ma të limitume në çka mundesh me bo. Teknologjia është një derë, një mundësi e cila mandena përveç se nuk është vetëm një profesion të cilin të mundesh me ushtru në momentin që hen në industrinë e teknologjisë, së sektorin e teknologjisë. Unë mendoj që pikërisht kjo mungesa e zonës së komfortit është ajo e cila po e shkakton një zhvillim, edhe duhet me vazhdu me shkaktuar si zhvillim. Na jemi komunitet i vogël, kemi një kulturë, unë mendoj që i ndihmojmë njëri tjetrit, ofrojmë zgjidhje, gjejmë zgjidhje, po mendoj që teknologjia është një adresë kështu e zakonshme, një default që njëri vetë të thotë po gjithçysh këtu gjinda mirë me marrë një rrugë të mirë dhe me jetu një jetë në një standardit të stabil. Edhe për shkak të kësaj, unë mendoj që sektori IT-s në Kosovë, domethënë, ka pas një bujë në numrin e kompanive të cilët punime janë impresive. Që ka bërë që komuniteti vogël, qoftë kompani të cilat po ofrojnë shërbime outsourcing, qoftë kompani të cilat kanë zhvilluar produkte të cilat produktet tash i kanë internacionalizu, qoftë kompani të cilat kanë mri, domethënë në një farë forme apo tjetrën me bo kombinime të ndryshme ku teknologjinë e kanë në qendër të funksionimit të vet. Edhe kjo ka leju mandena mu hap edhe vende të reja të punës, kërkesa për të rinj të cilët po punojnë në teknologji prapë është e madhe, domethënë ekziston edhe nëse këshyr postimet e përpunësim, ka bukur shumë pozita në fushën në kompani të cilat në qendër e kanë teknologjinë dhe kjo është një send shumë i mirë. Nëse i këshyra gjithashtu edhe statistikat, do të thonë në aspektin ekonomik, ky sektori IT-s ka bilanc pozitiv, do të thonë një hyrje bukur e madhe e paros bëhet përmes shitjes së shërbimeve dhe produkteve teknologjike për Kosovën, ashtu që definitivisht e ka një të ardhme.
keni pa që kemi një tunel që e lidh shkollën digjitale me Star Labs dhe kemi kriju një farë modeli që këto është edukimi, këto është mundësia për punësim e menjëhershme, që m'ja u kriju edhe atë idenë që nuk mbaron gjithçka kur përfundon shkollimi, por është shkollimi vazhdueshëm edhe është mundësi e punës të vazhdueshme. Me Star Labs në anën tjetër, kompaninë e zhvillimit softverik që kemi kriju vitin 2017, si pasojë eksperiencës tonë paraprake në kompani tjera outsourcing. Përmes kësaj kompanie sot diku punësojmë rreth 200 trinë të cilët janë të punu për kompani globale dhe është komplet e drejtuar me drejt zhvillimit softverik. Kështu që kemi fëmijë të cilët në moshën 16 vjeçare kanë automatikisht mundësinë me hi si interna ose si praktikant në Star Labs edhe më të mirë normal që e kemi fatin me i marrë vetë, pastaj ata tjerë të janë thirrë për tregun. Unë mendoj që është një benefit me punu prej Kosovës për jashtë, për arsye se hala kostot e jetesës janë shumë më të ulta se kostot nëpër vendet evropiane, të fillu prej vendet regionale e tutje. Kështu që me punu në Kosovë, me pas një pagë të programerit ose të një inxhinierit të teknologjisë informative, është një benefit shumë i madh. Diçka tjetër që është benefit është që është thjeshtësuar mënyra e mësimit të teknologjisë informative. Përpara kanë qenë të njohur si ekspert ose disa ma genial të cilët kanë ditë këtë profesion, mirë po sot është po profesion për gjithkon, për secilin person. Sot mjafton me pas një logjik të shnosh, edhe nëse një fëmijë 8 vjeçar është në gjendje me i kuptu konceptet e programimit, mundet edhe një 15 vjeçar, 16 vjeçar. Shpesh, në media ndërkombëtare mbizotron narrativa e konfliktit mbi Kosovën. Kjo shkakton vështirësi i kompanive lokale që të tërheqin kompani globale e të lidhin partneritete më të mëdha. Arta e Hana kanë vënë re se zhvillimi i Kosovës në sektorin e teknologjisë ka filluar të ndryshojë perceptimin e vendit së paku në këtë sektor ndërkombëtarisht. Hekim ka njëherë se perceptimet janë kryesisht për ati këndit politik, po duhet pak bisedë pak ma gjatë ose thjesht me i pru këtu për me pa energjinë, me ndi qysh është jeta në Prishtinë, se na e kena prapë një kulturë kogja kisha me thonë që vibron, është interesante, ka rini, ka energji, ka dëshirë për punë, edhe kjo vrehet. Qashtu që si Kosova si tech hub, edhe ka potencialin, adin, po në ta ka neve me vazhdu këtë narrativ me mbajt edhe mja u të shmu potencialin e të rive tonë. Edhe unë besoj që ka me pas ende zhvillim, se ende ky sektor ka apetit për të rritë edhe për zhvillim qoftë të produkteve ose kompanive të reja. Mendoj që sektori ICT ka ndikuar shumë në ngritjen e imazhit të Kosovës në arenën internacionale. Më ka rënë rasti me pa dhe vetë, kom qenë pjesë e shumë konferencave, delegacioneve të larta, si me presidentën e pata rastin në Parlamentin Evropian, ku pjesë e fjalimit historik ishte edhe avancimi i të rinjve në teknologji. Po shihet si mundësi e mirë promovuese e shtetit tonë, për arsye se unë mendoj ose perceptimi jam është që pasurinë më të madhe që Kosova e ka rinin. Edhe nëse nuk di me shfrytzu këtë moment, atë edhe kjo rini po plakët ose ky momentum po kalon. Mirë po bëhet punë e madhe. Krejt këto konferenca, ku na e kemi për detyrë me folë për biznesin, fillimisht duhemi me folë shumë për Kosovën, për arsye se ekziston hala ai perceptimi që Kosova është vend i konflikteve, i luftës. Edukimi nuk është shumë në nivelin e duhur, kështu që jo vetëm unë, po secilin që më ka rasti me pasë me ndëgju, i duhet shumë me folë për Kosovën, për me fillu me binë një klient me ndëgju për biznesin tonë. E kjo është të ndru komplet perceptimin. Po ku ndron perceptimi më i madh është kur klientat të cilët na arrim me i bo, vendosin me ardhe me vizitu Kosovën.